Falenderit, falenderit. Urim e shpat. Pre të mune fillën, dhe thonë. Falenderit shumë. Kush s'ka zoti i dhash, zoti i bekoft. Amin. Kush pret. Fillim i mbar. Apo më pyt diçka se... Jo, nuk kam nevojë me pyt, asë ju thonë mirë se erdhe. Po e kemi tregu. Ju uruam mirë se ardhje. Falenderit. Me kemi gjetë. Mora vesh se më kalin djallë. Shumë surprize bukur, falenderit shumë Resul. Të urojmë që të bësh baba më i mirë. Falenderit, falenderit. Pore me persit syni kesh. Okej. Okay. Mos më ta rrok në syshë djalin. Inshallah kona fokt got, e flokët me juve të prendre. Inshallah. Është okay. Hades se nuk të kishëm mënua asta me kësin si dhe. Po të erë me njerë me gërshorë, tute. One jam syva këmishës, po tek vonja kum po të kjetën që është firmato. Edhe ta ne këna ndrum, plan bej. Është firmato për all gjithë. Jo, duhet shpati ta ruj kete dhe tja dhuroj djalit kur do rritët. Si kujtim të ketë. Po, pa, pëse jo. Masi ko ka kuptimi a detit kysë? Në dy mënyra festojmë të ne. Oke, duhet ma spjegoj. Ose me armë, bam, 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 po ne këtu nuk e preferojmë edhe jemi kunder kësaj. Ose ja që kujtë mishën njëzve. Po në këtë rast, këj u tregu shumë tolerant me ty, dhe ta po vip, po ja prej me gërshëm. Vesh nga faturan, në shumë. Me armë, ta këshim vra shpatin e kënë këtë aspekt. Këshim përdor armë. Jo, jo, jo. Kujdes, e du më shtruz disa herë. E ka më shtruz disa herë. Po shofë se dorën e paske forcu shumë. Falem diri, Tiran, falem diri, shpat.